Në Kosovë pritet që deri në fund të kësaj jave të përfundojë hartimi I propozimeve për ndryshimin e ligjit zgjedhor, që duhet miratohet para caktimit të datës së zgjedhjeve të përgjithshme, që pritet të mbahen në muajin qershor. Drejtuesit e dy partive më të mëdha në vend, Partisë Demokratike dhe Lidhjes Demokratike, thanë se do të kërkojnë konsensus në Parlamentin e Kosovës për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme. Ndërsa Alianca për Ardhmërinë e Kosovës po vazhdon me nismën e saj për një mocion mosbesimi ndaj qeverisë. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Në Kosovë, Komisioni Parlamentar I Ligjeve paralajmëroi se deri në fund të javës do të përfundojë hartimi I propozimeve për reformën zgjedhore që duhet miratohet para caktimit të datës së mbajtjes së zgjedhjeve të përgjithshme në Kosovë. Reformat përfshin përcaktimin e kohëzgjatjes së fushatës zgjedhore, përcaktimin e numrit të kandidatëve në listat zgjedhore, përcaktimin e pragut zgjedhor të së drejtës për votim me kushte të tjera. Kryetari I këtij komisioni Arben Gashi tha sot se pret që hartimi I propozimeve të përfundojë shumë shpejt. Nesër vazhdon puna dhe ditën e premte do të jetë I gatshëm për të dorëzuar kryesitë kuvendit të Kosovës për lezim parë. Të premten e kaluar, kryeministri I Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetari I Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa thanë se janë pajtuar që reforma zgjedhore të përfundojë nga Komisioni Parlamentar për Ligjet dhe qeveria brenda gjysmës së parë të muajit mars ta dërgojnë në parlament për miratim. Të dy kërkuan që përgatitjet të kryhen në bashkërendim me subjektet politike dhe me konsenzus të parlamentit të shkohet në zgjedhjet përgjithshme në gjysmën e parë të këtij viti. Tashmë qershori është periudha e zgjedhjeve të cilës pajtohen të gjithë, por ndërkohë Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka filluar në shkrimin një mocion të mosbesimin ndaj qeverisë për t'i hapur kësaj mundësi për mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme. Deputetët e kësaj partie hodhen firmat në këtë mocion ndonse nuk kanë siguruar mbështetjen e partive tjera opozitare për këtë nismë. Pavarësisht se si do të jetë ecuria e shpalljes së zgjedhjeve të reja, Komisioni I Ligjeve bashkë me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe përfaqësuesit e shoqërisë civile thanë se po bëjnë përpjekje për të siguruar një kuadër të qëndrueshëm ligjor. Kryetaria e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Valdite Daka tha se jo gjithçka varet nga ligjet. Po unë shpresoj se për ato është edhe duke u bëkja reformë zgjedhore që të kemi një proces më të mirë zgjedhore, në që vëse arihet të përfundohet dhe në që vëse arihet që të bën të gjitha këto ndryshimet e propozuara, konsideroj se po, do të kemi një proces më të mirë zgjedhore. Edhe pse në të kaluarën në zgjedhjet e fundit lokale, me gjitha te, kemi pas një proces të mirë, falë shumë faktorve tjerë. Jo vetëm ligjit. Mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme hodh si mundësi edhe më herë nga fakti se as partitë në pushtet nuk po arrin të sigurojnë shumicën e deputetëve për të votuar ligje apo nisma në parlament. Dhe kjo ka krijuar her pas her situatë të pazakonshme, kur seancat e parlamentit janë bojkotuar nga partitë e koalicionit qeverisës. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.